e pyetët se ku i more ti këto gjysmën e lekve dhe ju i dha gjysmën tjetër për të bler biçiklet? Po, e vetëm. Edhe? Çfarë tha ty? Nga çfarë? Nga arna kursime. Kursime. Një version i dramës Njollat e Murme të shkruar nga Minush Jero në vitin 1969 do të ngjitet nga një trup aktorësh të rinj në Teatrin Metropolit në Tiranë. Drejtoresha e institucionit Jonida Beqo rrëfen për Report TV motivet e sjelljes dhe përjetimit skenik të dramës së censuruar për mesazhet e saj në vitet në kohën e diktaturës komuniste. Ajo që ne po bëjmë është nuk po vëmë në skenë të tërë veprën, por po duke marrë shtys nga ajo që ndodhi kulturalisht si rezultati i ndalimit të veprës dhe pasojnë që pati si njëtë në autorit e të regjizorit për dhe shumë artistëve të tjerë të brezit, është duke marrë spunto nga disa fragmentet të veprës të eksplorojnë pikërisht atë traumë që ka ndodhur në shoqërinë shqiptare në atë kohë, si pasoj e revolucionit kulturor, po edhe e njësër masave të tjera që morën kundrejt artistëve, jo vetëm në teatr, po edhe në muzike dhe për tej, dhe të shikojmë dhe të ulumtojmë me publikun e sotëm, se qarë gjurëmë është ka lënë, dhe qarë mbresa është ka lënë deri më sot ajo lloj traume. Dhe përballë me një mbresë të ri që gjithnjë më tepër po konfuzohet në lidhje me të kaluarën, është një diskutim i vazhdueshëm politik edhe social në lidhje me rivizitimin e të kaluarës, me hapjen e dosjeve dhe se si duhet ta perceptojmë dhe se si duhet ta adresojmë këtë lloj problemi. Kështu që Forum Teatri është një formë e cila na jep mundësinë të bëjmë të eksplorim së bashku me publikun, duke bërë publikun po aq aktorësa dhe aktorët në skenë, që të hulumtoj këto procese që kanë ndodhur, jo për të dhënë përgjigje bardhezi, po vërtet për të krijuar një komunitet i cili në mënyrë të shëndetshme diskuton mbi fenomenin. Ka qenë lehtë për të rinjt për ta perceptuar atë kohë, për ta menduar vërtet ashtu siç ishte? Patjetër që jo. Nuk është e lehtë dhe përgjithësia për këtë mbetet mbi brezat paraardhës deri tek unë jam brezi i fundit i realizmit socialist në një farë mënyre, jam e lindjes të 80-s, kështu që 10 vjeçarën, 12 vjeçarën e parë të jetës e kam kaluar në atë sistem, edhe e shikoj hendekun e madh që ekziston midis deri tek brezënimi përtej, në lidhje me perceptimin real të fenomenit, të llojit mënyrës jetesës etj etj. Disa gjëra që për ne ishin fakt një herë një kohë, duke filluar që nga paraqitja jashtë me gjëra që ishin të lejuar apo jo, sot përbëjnë pothuajse një fenomen nonsense për rinin e kohës, se si dikush mund të dënojë për shkak të përmasës pantallonave apo gjatësisë së flokut etj etj. Prandaj kjo është e rëndësishme që përpara se kjo memorie të humbasë dhe hendeku të vazhdoj të thellohet, që ne të fillojmë të diskutojmë për këto gjëra. Kolegja Gruasime kështë të qonë që ishe kuatit, dhe për mua po fitje që të mëconi në rajonin e minjera dhe të mjërdicë, që do të përfitoja unë atë këntarur? Kërkëm dhe qua ti bentarur. Dhe jo u gjindje është i yni dhe qdo këndi ti është i dashën. A dheu nga ka dhënë dhe tyre të punoj me gjdo njëri në gjdo cep të ti. Unë jam mësue se unë gjithë jetën time kam qenë afër njerëzve të thjeshtë. Njerëz të thjeshtë. Por për të të bilë. Për të mbirë, nuk mund të qëndroj e një të re. Mi po kujdesi saj që ashtë i te për të sa mua më shëtëson. Nuk mund vajnë të rinë për dore, për. Por asë nuk mund të lëshojnë në mshirë të fatë. Ma se ne nuk ditëm të kombinojnë parimet e metodës edukimit të njëjë dhe të tjetë. Dhe ti shkrimi në tonë një të vetë. Ju nuk kishit një objektiv të qarë, prandaj nuk mund të kishit edhe unitet. Ti e shikoj e botën si një minjerë. Prej nga me pun të pavarë në zile përfitime për lumëturim të dhe. Njollat e Murme do të ngjitet në skenë nga Sonila Kapidani, Klodiana Keco, Shkëlqen Berisha, Armela Demaj, Roel Toqe e Arben Bruce. Aktoria e re, Klodiana Keco, ka gjetur një pik të fort mbështetje për të sjell në mënyrë originale dy role, atë të mësuese Florës dhe rolin e hetueses. Me gjitha të kam edhe një kujtim nga fëmiria ime. Ne ndoshta duhet kemi pas në një njoll në biografinë atë kohë, ndoshta, sepse mbaj mend që kishim, unë kam qenë nxënës e mirë në fillore, dhe mësuesja ime më vinte fotografinë të tabela e nderit asaj kohë, ndërsa mësuesja tjetër e paraleles, për hir të këtyre doktrinave partiake ose
të ati regjimi, ajo e hiqte dhe ishte jashtëzakonisht shumë agresive. Dhe ndoshta hija e asaj mësueseje, mua më ka ngelur ndoshta paksa në memorje. Është një lloj kombinimi i shtypjes të drejtave, një lloj kombinimi i ushtrimit të autoritetit pa të drejtë. Ti ke dashur qetësinë dhe kjo qetësia ju. Qetësia ju. Mos pandeli thonë kam dashur qetësinë e vet. Jo. Mu që fitë të time kam punu. Më 30 zemra dhe sot më kujtohet i matë duke rëmiju në tokën e botës për siguruar bukën e gojës. Po ju në basë nuk keni djeni të këtyre vuajtën dhe të vuajtën. Jemi në djeni të këtyre vuajtën. Kështu, ti, biri një shatari të varfër, u shkëpute nga klasa jote duke u bërë pontru, shpirë vokën, për i katak. Më që fitë të time e alë mundur. Ne gjithë jetën tonë kemi qenë shpirë të veqë, po dullë dhe për i katak. Ti lea e kuptoje këto gjëra. Po. Por unë jam grua, edhe si e tillë kam vetëm dëshira dhe jo të drejtë. Ti vërtet je grua, po nuk je sklave. E gjithatë unë nuk kam mundur kurrë ta kundërshtoj Juanin. Ndoshta kjo është dobësia ime, po kjo dobësi më vjen nga dashuria. Ne jemi martuar me dashuri. Të gjithë i dinë detyrat e prindërve ndaj familjes. Kam pasur fatin të bashkëpunoj shpeshherë edhe me teatrin e Korçës, edhe aty mbetet akoma është një histori njollat e murme, sepse aty është pëlqyer shumë ajo vepër, derisa në një moment pa, në një moment të çuditshëm mund ndalua. Dhe e kanë akoma si një gjë që u ështyr, si një ëndër e thyer në mes, ata njerëz të cilët kontribuan në vënien e asaj vepre. Ky është kontakti im me njollat e murme dhe kur diskutuam me Sonilin dhe me Jonidën që do punohet për këtë vepër, doja shumë, e kisha si enigmatike se përse kishte shkaktuar kaq shumë trazira në atë periudhë. Ndërsa regjizorja Sonila Kapitani tregon se cilat janë dimensionet aktuale të veprës. Drama nuk është shumë e vjetër, do me thënë ka dhe shumë më të vjetra sa ajo drama shqipe, fatmirësisht. Është zgjedhur forma e forum teatrit. Unë kam, është kënaqësi e imja si krijuese që teatri me të gjitha format e tij të ketë mundësinë dhe të komunikojë me publikun. Ftesa për një bashkëbisedim, ftesa për artikulim të problemeve të përbashkëta, të historive të përbashkëta që gjenden edhe në historitë të tjerëve, besoj që na bën të kuptojmë se i përkasim të njëjtit komunitet. Çfarë problemi kemi kaluar dhe çfarë mund të parandalojmë. Kam fatin sepse shumica e njerëzve në Shqipëri fillojnë edhe kanë përdorur forma për shkak se i kanë parë në trajnime të shkurtra që kanë qenë jashtë shtetit ose nëpër internet. Shkëlqen Berisha është një njerëz që më ka mësuar të përdor këto forma teatrit me të cilat komunikohet me publikun në mënyrë të drejtpërdrejt, kështu që ka rreth 5 vite që un punoj me forma të ndryshme që nga teatri në edukim, teatri zhvillues, forum teatri, duke më trajnuar ai person dhe besoj që këto janë forma më të drejtpërdrejta për të parë vërtet se ku rre pulsi i shoqërisë dhe çfarë nevojash ka. Kështu që edhe për shfaqjen e njollave të murme, që është kujtesë e historisë tonë, është kujtesë e vrasjes së mendimit krijues, e vrasjes së ngritjes së pikpyetjeve, e mendimit të lirë qytetar, kemi zgjedhur formën e forum teatrit për të parë se si mendojnë njerëzit në lidhje me këto çështje. Minush Hiero, autori i dramës Njollat e murme, u dënua me burgosje dhe familja e tij u internua në vitet 70. Ende drama e tij përmban mesazhe që i përgjigjen aktualitetit shqiptar. Të gjitha ndërprerjet, jo vetëm me zotit Minush Hiero, po të gjitha ndërprerjet e krijimtarisë, besoj që janë humbje të mëdha për një komb. Ne kemi pasur vështirësi në pjesën e dramaturgjisë shqipe që në fillesat e para shumë nga veprat nuk janë të ditura, nuk janë të zëshme, janë shkruar për të qenë të fjetura. Një prej tyre është edhe Minushi dhe shumë të tjerëve që është ndërprerë krijimtaria nga sistemi i diktaturës. Të gjitha këto unë mendoj që janë mungesë dhe prandaj e kam shtysën gjithmonë që t'ju gjej mundësinë dhe formën që ato të kenë zë, të flasin dhe të komunikojnë. Fundja të gjithë për këtë kanë shkruar që t'jenë të kënduar, të lexuar, të dëgjuar apo të përdorur ato mendime, tekste që kanë formuar. Kështu që mendoj që është dëm mjaft i madh ta ndërpresësh, ta vrasësh, të mos ta lejosh krijimtarinë, sidomos kur ajo është e suksesshme nga ana estetike, nga ana artistike. Ai motiv që qëndron në aktualitetit, cili është në këtë dramë? A ka mbritur demokracia në shoqërinë tonë si një shndrim kulturar?
Kjo është pyetja dhe shpresoj që sot në mbrëmje të gjejmë udhë të përbashkëta për t'i dhënë zgjidhje jo përfundimtare pikërisht kësaj pyetje. A e kemi në demokracinë mes nesh si shndërrim kulturar? Njollat e Murme pas kësaj premiere do të jenë edhe në një komunikim më të zgjeruar, me një publik të zgjedhur kryesisht të rinë në Festivalin e Artit të Ndaluar. Ky festival do të mbahet më 15 vjetor në Bunkart 1. Në këtë mbrëmje do të trajtohet gjerësisht figura dhe vepra e Minush Jeros. Në një arkustimi, në të mija, ta një po u futum të historia jote, me e dim që ti edhe ke shkuar dhe ke vizituar njerëz të tjerë, në shtëpi privatë.